Anas drehte sie Papar, Rane Sofre sie Pangran, Rane Die sie Panzan, Da Kurisch wie Dragosur, Truppe spielt die Sagatosur. O sinu kam një grusht të fort, Ti bi mu në samër mali që s'pëzan. O trima, pjesa e gjakuton! Më të shëndëruar në më të lartë në qëllim kemi Shqiparin. A nuk jeni ju nga i qatë që ka luftuar me Turkën? Serbin, Italianin! Shqiptarët nuk janë as Turqë, as Grekë. Përveç shqiptar. Atë dhe u t'i kemi borsht gjithçka. Se që prejnë, se që vranë, që shkretuon në anë mbanë. Po të bëhemi grush, si njerë modit me Skanderbeg. Të huajve duhet u djek toka në kam. Toka e jonë nuk i duran qibanët e huaj, zoti general. Ky vend gjenë më të shtrejnë lirinë ka. Zëri një populli që kërkon liri, është më i fortë se buqime e tërë topave të zbrazur së bashku, general! Do armë nga i ka dhenë populli, dhe kur i hodhëm në krak kemi për ribetim! Se shqiptari se duron në robërim! Verani! Rëmbeni armët! Greuni dhe pjeruni, korini dhe shtypini, katundare punëtorë, që nga Shkodra, që rëblorë! Letë pjevoj, rojë!